Messi, Ronaldo, që kjo epokë, po më duket kur s'ka mu përsërit, por të paktën do t'jetë ndryshe epoka e Lamine Yamal apo epoka ndonjë. Po se mundet me pas shumë lejtar në shta që dhurojnë diçka dhe me pas thonë sa ma dom, se në këtë kohë ka qenë shumë veç dy pole, do me thonë jo ke qenë me Messi, një me Ronaldon, do me thonë detyrimisht je ko një mirë ose i keqe varësisht prej lejtarit që ke pëlqy. Momentalisht e kemi Yamalin edhe Mbappén. Po jo, sikur nuk krahasohet. Edhe faktikisht diferenca në moshë është dikun 8 vite që të bënë me mos me qenë është agora dhe barabartë. Do të me prit ndoshta një futbolist pak ma të ri që dele dhe shpërthan në arinë. Ka duhe, po duhe këtë botëror këtë dështim, Desire Doué i Parisit. Po nuk e besoj që Desire Doué ka me qenë ai lejtari që ka me folë bota si për Yamalin, kështu që do të me orë dikush i ri, po të shumë. Ishto është në dollë deri tash, realisht për mi krahasu. Sepse është pak si e pa mundur që... Veç Barcelona mundet me prodhu dhe një tjetër si Yamalin. Edhe më shty brenda ekipës me posgarën. Tjetër nuk mundet me u përsërit një epokë e tillë. Qysh nuk është përsërit as epoka e lojtarëve atë kalum që kanë bo diferencën dhe historinë Dardan? Apo Mnino Dardan? Po, realisht, Lamine Yamal është një fenomen. Unë shpesh e kom thonë që Yamal është fenomen. Shumë njerëz më kanë kritikuar që fenomen ka qenë vetëm Ronaldo, por se cila epokë ka nga një fenomen. Lamine Yamal është fenomeni i futbollit modern. Mi arrit gjithë ato që i ka arrit moshën 19 vjeçare. Me një presion të jashtëzakonshëm jashtëfushës së gjelbër, që tha shkumbin me plot pa të drejtë, sepse ne, kur e kritikon dikot, duhet me kësyre dhe rrethonat që është shtri. Lamine Yamal ka një jetë prej 2 prindve 16 vjeçar. Pastaj, ata prind kanë pas një divorc. Babaj i tij, padesht në tingëllo ofendim, është një narkoman, i cili ka qenë në rehabilitim disa herë. Mënyra që është shtrit Lamine Yamal dhe jeta që përjeton është diçka tepër interesante. Dje duke lexuar për historinë e tij e pashë është emru Lamin për shkak të një komshiu i cili ja ka pagu qiron prindve të tij sepse ka qenë në aq situatën financiare. Dhe tash në moshën 19 vjeçare, mi arrit gjitha këto është për ne është diçka jashtëzakonshme, diçka që rrallë herë ndodh në historinë e sportit, edhe besoj shumë që kjo epokë ka me qenë e tij, vetëm varet shumë se çysh e menaxhon këtë situatë. E kom thonë edhe një herë tjetër, mendoj se armikun më të madh Lamine Yamal, kundërshtarin më të madh Lamine Yamal e shef vetëm pasqyrë. Nëse në poshtë kundërshtarin që e shef pasqyrë, nuk ka kundërshtar tjetër për ta. Vetën, po i vjen. Mirë, bukur shumë. Edhe një gjë që duhet përmendur, sepse mbrëm pa marrë parasysh që kanë bo një lojë fantastike të gjithë ekipi spanjol.